Unless we bear our man. Më thënë jashtë edhe mua të kanë vesh, që mund kemi të qupë pak. Ajo është një platformë komunikimi, ku në thrasim dësh. Dita në kërë, për masën dhe kontarë, ne kemi mëndu që të projekt jonë hajtë të vektorë, të në cishëm edhe ndër kontarë. Kërësë janë mësime që duhet të dhëmë minori të projekti. Do të ndrydhem pra këtë, jam shumë i lumtur që pres sot Gentën, Alketën, Kristalen, Simonin, kolegët e dashamirës që janë përkushtuar një pune e cila hyn ato kategori më mirë vonë se sa kur. Them më mirë vonë se kur sepse shumë prej vendeve në Bashkimin Evropian ose vende që kanë kaluar nga diktatura komuniste kanë përdorur vitet 90 si një periudhë reflektimi, duke pasur të gjallë dhe viktimat dhe dhunusit dhe një shoqëri me shqisa dhe antenat të mprehura për të diskutuar fill mbas rënies komunizmit pasojat. Kjo nuk ndodhi në Shqipëri. Dhe pas 25 vitesh, më vjen mirë që ditën e fundit në ministri, kaluam një ligj shumë të rëndësishëm për hapjen e dosjeve. Më vjen mirë gjithashtu që kemi ecur shumë mirë me kompensimin financiar, jemi thuajse në këstin e 8. Më vjen shumë mirë që në disa simbolika, duke qenë se është për vjetori i rënies bustit, sot në qendër të sheshit në formë piramidale është njeriu i thjeshtë dhe jo busti. Ndaj jam shumë i lumtur që kemi mbritur në këtë pikë, edhe besoj që shoqëria jo mund të ketë vetëm dobi. Fakti që kemi martuar artin me historin është ndoshta mënyra më e mirë për të përkthyer ndoshta një material i cili ndoshta nuk gjestohet kollaj nga ata që nuk e kanë këtë memorie ose që kanë kujtime shumë të këqija nga kjo e kaluar. Bashkia e Tiranës do të përfshihet për aktivitetet që kanë Tiranë edhe si financus, sepse besoj që nëse nuk do të kushtojmë burime në kohë, në energji apo dhe në financa për këtë operacion pastrimit vetvetes, unë besoj që do kemi humbur një shans historik. Ndaj edhe besoj që meriton gjithë përgëzimin tonë, grupi artistëve, grupi kolegëve nga administrata e autoritetit për hapjen e dosjeve, të uroj punë të mbarë dhe ta finalizojmë në datën 9 maj, ku jo vetëm përkujtojmë ditën e rënies së fashizmit dhe ditën e Europës, po përveç se festojmë dhe reflektojmë pak se çfarë solli rënia e fashizmit në Shqipëri, ku nëse për shumicën e Europës solli lirinë, në Shqipëri na çojnë në pranga të tjera. Dhe një histori që ka filluar të shpluroset dhe më vjen mirë që po i shohim dukun këtij ligji të rëndësishëm ku shumë autoritete me pesh në qytetin tonë po dhe në vendin tonë po marrin dosjet e tyre dhe po japin mundësi publikut që diçka thellësisht private, disa herë zhgënjyse dhe poshtruese, të dosjeve që përfshin të afërm të tyre apo njerëz që kanë qenë të një rrethi të ngushtë, po i hapin për publikun. Është një projekt i autoritetit i cili synon që bashkë me dosjet që janë përgjithsisht instrumenta të shtypjes, denigrimit personave të rëndësishëm shoqërisë tonë të asaj kohe, përmbash dëshpit gojore për ta thënë historinë në 360 gradë, për të thënë për atë që është shkruar, po dhe atë që është përjetuar dhe atë që mënyrën se si përjetohet sot ajo kohë. Fillojmë këtë javë ku të gjithë janë të mirë se ardhur të vinë me ndonjë rrëfim apo ndonjë dëgjim që kanë dëgjuar prej gjyshërve apo prej familjes për kohën e regjimit barbar që ka ndodhur këtu në Shqipëri. Kjo nuk është një dhimbje vetëm për viktimat edhe familjar, por të gjithë kombi shqiptar, kështu që më në fund si të them kemi me vu si dritë në këto thanje që s'kan guxu, mi thonë për pare një mendimi të lirë, freedom of speech, që është shumë elementare.